Në një lëvizje që shënon një kapitull të ri në drejtimin e policisë së shtetit, Belinda Balluku zgjedh dhe drejtorin e përgjithshëm të policisë së shtetit, mbas emërimit të shumë ministrave të përzgjedhur nga ana e saj. Ajo së fundmi ka zgjedhur dhe kryekomisar Skënder Hita. Hita, i cili ka shoqëruar ish zëvendës kryeministren Balluku në karrierën e tij, ka shërbyer më parë si drejtori i policisë së qarku Dibër, ku zonja Balluku ka qenë e deleguar politike. Hita ka qenë drejtori i policisë Fier dhe është një nga drejtuesit më me përvojë në radhët e policisë së shtetit, ku është përballur me sfida të veçanta të rendit publik dhe aktivitetit kriminal në zona strategjike të vendit. Në Shkodër, ku ka qenë zëvendës drejtori i hetimit të krimit, Hita ka ndërtuar profilin e tij profesional, duke menaxhuar raste të ndërlikuara dhe duke koordinuar strukturat operative dhe hetimore. Një etapë tjetër domethënëse në karrierën e tij ishte drejtimi i policisë në qarkun e Durrësit, një zonë kyçe për shkak të pranisë së portit më të madh dhe zhvillimit të vrrullshëm ekonomik. Ministri i Brendshëm Besfort Lamallari e ka përshkruar Hitën si një nga figurat më të spikatura me vizion të qartë strategjik dhe deklaroi se emërimi i tij është rezultati i meritës, profesionalizmit dhe integritetit. Lamallari shtoi se drejtimi i policisë kërkon jo vetëm aftësi profesionale, por edhe etikë dhe përgjegjësi të lartë publike, duke garantuar që institucioni të forcojë performancën dhe besimin e qytetarëve. Hita pason Ilir Prodën, i cili dha dorëheqjen më 1 mars 2026, mbas protestës së opozitës më 28 shkurt, ku demonstruesit arritën të depërtojnë në zonën e ish bllokut dhe sulmuan vilën e ish diktatorit Enver Hoxha, duke vendosur në provë kapacitetin e policisë për të garantuar rendin dhe sigurinë. Përkohësisht, drejtuesi komanduar ishte Sokol Bishga. Emri i Hitës nuk është lidhur ndonjëherë me aktivitete kriminale, duke ruajtur një reputacion të pastër, ndërsa karriera e tij në qarqe të ndryshme ka kontribuar në zhvillimin e një eksperience të thellë në luftën kundër kriminalitetit dhe garantimin e sigurisë publike.